Shqipëri kur përurohen rrugët, bien ndaullet dhe merren grupe polifonike. Përurimeve spektakolare, shpesh u paraprin histori të komplikuara, me shumë para në lojë dhe papërgjegjshmëri të mëdha. Rrugë të lëna rrugëve, duke thyer rekorde. Punë të pakryera dhe hapje të akseve të ndërtuara në gjysmë. Koncesionet, ose quajtur ndryshe PPP, në Shqipëri po rezultojnë ngllëbërues të mëdhenj të paras publike. Ky dokumentar do të tregoj për disa nga rrugët që përshvasin paratë e shqiptarëve përtej parashikimit të projekteve. Abuzimet me mirëmbajtjen, shkatrimi i shpejt dhe pasiguria që merr jetë në rrugët e Florinta. Ndërtimi i rrugëve të reja në Shqipëri është histori e një grope të madhe financiare që zgjat prej 3 dekadash. Miliarda euro janë shpenzuar nga paratë e taksapaguesve në faturat fryra, rrugë me cilësi të dobët, akse që ndërtohen disa herë dhe rrugë të mbetura rrugëve. Në fillim të këtij dokumentari, do të ndalemi në shembullin tipik të abuzimit që implikon 2 qeveri, është taksi Qukës Qafploç. Rruga mund të hyjë pa frikë në librin e rekordeve, si një nga akset e ndërtuara më ngadalë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e botës së tretë. Ndërtimi i saj nisi para 13 vitesh dhe duhet ishte përfunduar maksimumi në vitin 2018. Por ende sot, pas 4 vitesh nga ky afat, punimet ende vazhdojnë. Ato që po vazhdojnë të lëvërohen pa kursim janë edhe parat, të cilat kjo rrugë i ka përpirë me shumicë. Ky projekt i parashikuar të ndërtohet në një gjatësi 40.5 km me 2 korsi dhe që përfshin një tunel, për llogaritet se do të kushtojë në fund plot 255 milion euro. Këtu është abuzimi i parë i madh, që implikon qeveritë të 2 krave politik, por askush nuk ka mbajtur përgjegjësi deri sot. Amendimet e shpeshta të projektit i kushtojnë taksapaguesve shqiptar plot 116 milion euro më tepër nga parashikimi. Kjo, referuar edhe raporteve zyrtare institucionale. Projekti fillestar kushtonte $139.9 milion, ndërkohë që pas ndryshimeve të një pas njëshme të projektit, si edhe shtesës së fundit të aprovuar që pritet të nënshkruhet kontrata, vlera totale nga projekti fillestar është shtuar me 45% e vlerës fillestare, ku vlera e përgjithshme e këtij projekti arrin në $255.8 milion. Projekti parashikon përmirësimin e 8 km rrugë ekzistuese, ndërsa gjatësia 32.5 km do të jetë ndërtim i ri. Nëse bëjmë një përllogaritje, raksin e ri çdo kilometër do të kushtoj plot 8 milion euro. Këtu nuk llogariten interesat e kredive të marra për financimin e rrugëve. Ato janë kosto të fsheta, që mulohen ndër vite dhe shpesh i dyfishojnë kosto deri në fund të shlyerjes. Gjatë zbatimit të kontratës, janë bërë disa ndryshime të projektit, i cili ka rezultuar me mangësi të theksuara, sa i takon ndërtimit të veprave dhe volumeve faktike të punimeve krahasuar me ato të përshkruara. Studimet e dobta që janë bërë, që në projektim, ku nuk janë marrë parasysh në temi kondicionet gjeologjike. Dhe e dyta është fakti që rrugët janë parë si mjeti më efikas në operacionet e korrupsionit që janë bërë ndër vite në qeverinë shqiptare. Abuzimi me këtë rrugë nuk lidhet vetëm me dyfishimin e kostove. Për te fryrjeve të pajustifikuara, për llogaritet një dëm ekonomik shtesë prej $10.000. Kjo shumë është përfituar padrejtësisht nga kompanitë zbatuese, Albavia dhe Sintram për punë të pakryera, siç vërtetohet nga auditimi KLSH. Janë likuiduar volume punimesh të pakryera në fakt, për 3 zëra punimesh, në shumën $10.259 pa TVSH, e cila përbën dëm ekonomik ndaj buxhetit të shtetit. Pra kjo është një shumë që i ngarkohet taksapaguesve shqiptar nga Ministria e Infrastrukturës e drejtuar nga Belinda Balluku, dhe askush nuk mban përgjegjësi. Kompania Albavia zotrohet në 52% të kuotave nga biznesmeni Hasan Hafizi,
bashkëshorti ish deputetes Mimoza Fizi. Përfitimi i mijëra dollarëve në mënyrë të dyshimt nuk ka qenë pengesë që Albavia të jetë mes përfituesve në një koncesion të dyshimt, siç është ai i rrugës Lekaj Fier. Një projekt i dhënë pagar, të cilin do ta zbërthejmë pak më poshtë. Në rrugën Qukës Qafploç, auditimet zbulojnë se janë paguar para edhe për zëra të tjerë që nuk argumentohen. Fjala është për disa automjete për konsulentin, që nuk u vënë në dispozicion, edhe pse parat ishin alokuar nga ministria. Ky abuzim i kushton shtetit edhe $140.000 shtesë për lotin e parë dhe lotin e tretë, vetëm për automjetet e mbikëqyrësit. Pavarësisht faktit se zbatimi i kontratave është në proces, nga ana e mbikëqyrësit të punimeve nuk janë zbatuar siç duhet termat e kontratës. Auditimet zbulojnë probleme thelbësore me cilësinë e rrugës. Sipas projektit, trupi i rrugës është i dhënë kudo i njëjtë, duke mos llogaritur zgjerimet e nevojshme, kryqëzimet, vendparkimet, sistemet e kullimit dhe drenazhet. Paketa e shtresave rrugore ishte projektuar uniform, pavarësisht formacioneve gjeologjike të ndryshme. Neve, kur ndërtojmë rrugët, në shumë raste nuk e marrim në të gjithë gjërësinë e saj. Pra, nuk ruajmë nga një herë dhe parametrat e rrugës, çedojmë ato të ashtu quajtur korsi emergjenci që janë të detyrueshme në autostrada, në shumë raste neve i kemi me përmasa shumë të vogla se sa nga standardi. Te zgjatja e punimeve ka sjell dëme edhe për ato sektor që janë realizuar në terren. Kjo do të sjellë nevojën për parashtesë për riparimin e amortizimeve për shkak të pezullimit të punimeve. Nga vizitat në terren u konstatua se skarpatat e krijuara nga gërmimi kanë humbur formën e tyre dhe rreshitje ku në disa raste kanë dëmtuar muret pritëse. KLSH kishte kapur qerët se vizatimet nuk përputheshin në udhëzimet e raportit gjeoteknik, për sa i takon gërmimeve të shpateve. Po ashtu, nuk ishte parashikuar ndërtimi i mureve si masa mbrojtëse për parandalimin e rrëshqitjeve. Në terren, konstatohen edhe abuzime qesharake. Në 1 kilometër të rrugës, është kursyer çakulli i paguar dhe llogaritur nëpër preventiv, por muri nuk është mbushur me këtë material inert. Zbatuesi ka rënë shumë shkurt, duke mbushur me material të rënë nga shpati. Veprim ky në kundërshtim të hapur me rregulla teknik. Si rezultat, nuk realizoi kullimi ujrave dhe kjo rrezikon dëmtimin e rrugës. Nga kilometri 26 deri në kilometrin 29, rruga ka psuar rrëshqitje, pasi projekti nuk përmbante studime të mirëfillta gjeologjike. Ka një kosto që pritet të shkojë deri në 250 milionë euro, sipas një raporti të fundit të kontrollit të shtetit. Kosto të rriten për shkak të terreneve të reja që gjejmë ndryshe nga ato që janë projektuar në fillim. Po shohim që ato po marrin fonde pa fund. Kush janë këta projektues? Atë duhet projektojnë me këta, apo janë thjesht ata që rrinë pranë partisë dhe i frynë gjithmonë këto situacione, këto gjëra dhe her pas here nxjerrin. Pra, këta janë njerëz që as janë projektues dhe janë njerëz të cilët po e shkatërrojnë të infrastrukturë rrugore. Ka një shprehje të horazuar nga një miku im që anglezët punojnë 8 vjet për projektin e një rruge të cilin e ndërtojnë për një vit. Ndërsa në Shqipëri mendohet një vit për një rrugë që do të bëhet për 8 vjet. Kush është diferenca? Diferenca është që çdo rrugë, kur do të projektohet, duhet projektohet në gjërësi dhe në thellësi. Në fshatin Qukës, ku nis kjo rrugë, banorët kanë humbur optimizmin se ky aks mund të ndryshojë shumë jetët e tyre, pasi pritja për ta ka qenë tepër e gjatë, plot 13 vjet. Shumë pengesë e madhe. Makinat bilimi po këputin me amortizatore, susta, gomine, të gjitha. S'majnë sa premtime dhe sa shërite janë prerë këtu, ishte shtror gjithë Shqipëria. Në vitin 2009 ka Berisha vetë tu. E la Berisha, pa i këtë Roma, kjo nuk ka për të borë. Historia e rrugës Tiranë-Elbasan është një histori e komplikuar dhe shumë përfolur për korrupsion. Grafiku i punimeve është Histori që kulmoi me arrestimin e ish-drejtorit të ARSH, Dashamir Gjika, i akuzuar para disa vitesh për dëm në vlerën e 4.5 milionë eurove lidhur me punë të pakryera në aksin Elbasan-Tiranë. Projekti fillestar i këtij aksi kapte vlerën e $312 milionë, ndërsa vlera finale kapi shifrën e $450 milionë. Pra plot $138 milionë më shumë.
Këtu nuk duhet të harrojmë edhe një dëm shpërblim prej 45 milion dollarësh që kompania greke Aktor fitoi në arbitrazh kundër Shqipërisë. Le të shohim vetëm një aspekt të kësaj rruge, që ka të bëjë me punimet që janë kryer për stabilizimin e rrëshqitjes që ndodhi në këtë aks në vitin 2018, për të kuptuar se si u abuzua me paratë. Në auditimin e dokumentacionit për stabilizimin e rrëshqitjes në aksin Tunel Elbasan, me vlerë 445.4 milion lek me TVSH, rezultuan se janë përfshirë volume punimesh të pakryera për 6 zëra punimesh. Dëmi kapte vlerën e 1.9 milion lekve pa TVSH, por askush nuk mbajti përgjegjësi. Kemi pas 2 rënje masive. Tashti, të lutem, përpara se të ndërtoj, nuk ishe studiuar kjo gjeologji? Pse duhet të harxhoheshin shuma me të vërtet, të mëdha, për të riparuar dhe për të krijuar në atë gjendje që jemi sot? Pra, ne çuditërisht nuk kemi një projekt, një rrugë, e cila të fillojë dhe të mbarojë pa ndërhyrë në projekt. Është një problematik e cila vazhdon të ekzistojë dhe prandaj është kjo problematik që hanë rrugët fonde mbas fondesh. Rruga Kardhiq-Delvin, me gjatësi totale 33 km, është një gjurmë e re dhe fillon në rrugën nacionale Gjirokastër-Tepelen në afërsi të fshatit Kardhiq dhe përfundon tek ura e Gajdarit afër fshatit Metoq në hyrje të Sarandës. Kjo rrugë është ndërtuar me 2 korsi dhe një tunel në qafën e Skërficës. Rezulton se vlera totale e kontratave të lidhura deri në vitin 2020 është 11.7 miliard lek me TVSH për 7 lotet, ose rreth 108 milion dollar. Fillimisht, ishte parashikuar një kosto prej rreth 60 milionësh. Pra, në fund, taksapaguesit shqiptar e paguan 2 fishe dhe këtë rrugë. Edhe në këtë aks, shohim fenomenin mjaft të dyshim të shtesave të kontratave, që ndodh në mbi 90% të projekteve. Aty, shihet korrupsioni. Në lotin 4, kemi një shtesë kontrate në vitin 2021, me plot 465 milion lek. Pra, kompanit Gjoka Konstruksion dhe Kobial përfitojnë shtesë plot 4.5 milion dollar, që përbëjnë një kosto të shtuar që rëndon në xhepat e shqiptarëve. Referuar të dhënave zyrtare nga thesari i shtetit për periudhën 2019-2022, kompania Gjoka Konstruksion ka rkëtuar nga buxheti i shtetit rreth 2 miliard lek për rrugën Kardhiq-Delvin, thëndryshe rreth 18 milion dollar. Për lotin e 6, zbatuese punimeve ishte bashkimi i kompanive Akbes dhe Arbëria për një vlerë prej rreth 20 milion dollar për 4.5 km rrugë. Në prill të vitit 2021, ARSH ka shtuar plot 467 milion lek, ose 3.9 milion dollar shtesë punimesh. Shtesa e punimeve është justifikuar me probleme gjeologjike, por në fakt, këto janë manovra që ndodhin rëndom. Asnjë rrugë nuk mund të nisë pas studimin gjeologjik. Nëse studimi është i gabuar, duhen penalitete për studimin dhe nuk mund t'i ngarkohen taksapaguesve. Në të kundërt, zinxhiri i zyrtarëve të përfshirë, nga specialisti, tek anëtarët e komisionit e deri te titullari i Ministrisë së Infrastrukturës, duhet të mbajnë përgjegjësi. Janë pikërisht projektet e infrastrukturës, kjo po shkatërrojnë në themel ekonominë e këtij vendi. Por nuk mbaron me kaq. Çdo rrugë tenderohet dhe parashikohet që punimet shoqëruese, siç janë skarpatet anësore, të sistemohen nga kompania fituese për lotin përkatës. Kontrata e dorëzimit të tunelit Skërficës bashkë me 2 rrugët lise në total prej... Por çuditërisht, në maj të vitit 2022, Autoriteti Rrugor Shqiptar, në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës me në krye Belinda Ballukun, ka zhvilluar tender të veçantë për skarpatet. Fituese shpallet kompania Gener 2, e përfolur shpesh për përfitimin e koncesioneve të dyshimta. Vlera e kontratës është plot 1.43 miliard lek, ose rreth 10 milion dollar. Po çfarë janë skarpatet? Ato janë pjesë e rrugës, ose ndryshe e rrethimit të rrugës. Skarpati përbën pjesën jashtë karexhatës, ku sipas rastit vendosen element të caktuar për fiksimin e dherave apo shkëmbimeve. Sipas ekspertëve, ato duhet të ishin parashikuar që në projektin fillestar të dhënies, pasi është një prej komponentëve që përbën rrugën. Pra nëse parashikon një rrugë pa skarpatet, është njësoj si të projektosh një vetur pa rrota. Kjo do thotë se projekti fillestar për aksin Kardhiq-Delvin
që nuk ka të parashikuar skarpatet është abuziv. Për këtë, krerët e Ministrisë së Infrastrukturës duhet të mbajnë përgjegjësi. Elementi tjetër që vihet re në aksin Kardhiq-Delvin është copëzimi në lote i projektit. Në fakt, ky është një fenomen mjaft shqetësues që shohim në shumicën e projekteve të mëdha. Kjo ndodh për dy arsye. E para dhe kryesorja është fakti se kompanitë shqiptare nuk përmbushin kritere për projekte të këtyre niveleve dhe vlerave. Kështu shmangin konkurrencën e ndershme me kompaninë ndërkombëtare. Arsyeja e dytë është copëzimi për ndarjen e tortës së parave. Lotet për segmentet të tilla bëhen në varësi të kompanisë që është specializuar dhe për të kënaqur porositë që jepen nga lart apo nga poshtë apo interesat e vogla, kjo është e padiskutueshme. Auditimet kanë zbuluar edhe këtu fryrje të faturave me punime të pakryera, një vjedhje e hapur nga paratë e taksapaguesve. Për lotin 4, në libreza janë përfshirë volume punimesh të pakryera për 2 zëra punimesh, në shumën mbi 1.7 milion lek që janë përfituar nga kompania Gjoka. Për lotin 5, nga verifikimi kryer në terren, rezultuan se janë përfshirë volume punimesh të pakryera për 4 zëra punimesh, në shumën 7.4 milion lek PATVSH. Për lotin 6, janë përfshirë volume punimesh të pakryera për plot 6 zëra punimesh, në shumën 18.4 milion lek PATVSH. Pra në total, shteti ka falur kompanive private plot 27.5 milion lek të reja, ose thënë ndryshe, rreth $250.000. Për këtë aks rrugor, është thirrur për të dëshmuar në SPAK ish drejtuesi i autoritetit rrugor shqiptar Sonila Qato. Por deri sot, askush nuk ka mbajtur përgjegjësi për kostot e fryera që rëndojnë shqiptarët. Ndërtimi dhe mirëmbajtjet e rrugëve kryesore në Shqipëri janë dhënë me koncesion sipas formulës shpeshherë mjaft të debatuar, e quajtur partneritet publik-privat. Le të ndalemi konkretisht për të analizuar disa prej kontratave më abuzive. Kompania Fusha lodhi rreth vetes 7 subjekte të tjera dhe u shpall fituese e koncesionit 35 vjeçar për projektimin, ndërtimin, mirëmbajtjen dhe rehabilitimin e segmentit Lekaj-Konjat Fier. Këto kompani parashikohet që të arkëtojnë rreth 1.3 miliard euro gjatë zbatimit të kontratës për një rrugë që në fakt në mbi 90% është e ndërtuar dhe me standarde. Kjo është prioritet rrugën Lekaj që shkon në Fier, unë e kam quajtur krim ekonomik kombëtar. Ajo që e bën më të rëndë është fakti se në garë kishte vetëm një ofertë. Pra, të gjitha dyshimet janë për garë të paracaktuar. Konkurrentët e mundshëm u bashkuan rreth kompanisë Fusha për të ndarë fitimet. Koncensioni bën fjalë për një rrugë me gjatësi 46 km me një vlerë investimi prej 320 milion euro PATVSH. Në fakt, aksi pjesë e korridorit blu nuk është as pak një rrugë e re. Praktikisht i bie që vetëm 3.2 km të jenë rrugë e re e ndërtuar nga fillimi, pasi pjesa tjetër kalon në aksin ekzistues. I vetmi përmirësim në aksin ekzistues është një korsi emergjence 20 km. Rruga Rogozhin-Lushnje është një segment i përfunduar vetëm disa vite më parë. Edhe Lushnje-Fier rezulton me standardet që kërkon projekti i korridorit blu. Kostoja e përllogaritur e projektit do të shkojë në plot 7 milion euro për kilometër. Pa harruar faktin që këto para hidhen për një rrugë të ndërtuar në pjesën ndërmuese. Por jo vetëm kaq, për koncesionarin janë parashikuar arkëtime të sigurta nga shteti për trafikun e munguar. Pagesa pritet të kushtojë 2 euro. Pra në të ardhmen, çdo qytetar duhet të llogarisë një kost të shtesë prej 4 eurosh vajtje ardhje nëse udhton, fjala vjen nga Tirana në Fier. Pra nuk mund të lejohet në mënyrë kategorike vendosja e një tarife kalimi nëse nuk ka një rrugë alternative. Në rastin konkret, rruga alternative mungon dhe qytetarët nuk mund të detyrohen të paguajnë koncesionarin. Nëse do vendosat toll, është detyrim ligjor rruga alternative. Është detyrim ligjor. Në të gjitha rastet, nëse ti vendos tollin, je i detyruar të bësh rrugën alternative. Dhe nëse nuk ekziston rruga alternative, tolli është i paligjshëm. Sipas një përllogaritje të bërë në vitin 2018 në kuadër të projektit, trafiku në aksin Lekaj-Fier do të kishte afro 60.000 automjete në ditë në 3 seksione. Seksioni më me shumë qarkullim do të ishte ai Rogozhin-Lushnje. Nëse marrim të mirëqenë çmimin 2 euro të tollit,
që pritet vendoset, atëherë çdo ditë mesatarisht, kompania do të arkëtojë një shumë prej minimalisht 120.000 euro për një drejtim në ditë. Kjo llogari e bërë për periudhën 35 vjeçare do thotë rreth 1.5 miliard euro. Por shuma do të jetë në varësi të vendit ku vendoset tolli, pasi jo të gjitha mjetet do ta kenë të domosdoshme të kalojnë të gjithë aksin dhe të paguajnë tarifën. Bazuar në këtë përllogaritje, mendohet se totali mund të zbresë rreth 1.3 miliard euro, duke përllogaritur edhe vlerën e investimeve. Le të bëjmë një krahasim të kostove të këtij projekti me një projekt të ngjashëm diku në Shqipëri, në një terren të njëjtë, pra fushor dhe rrugë kryesisht e drejtë. Ky qeshini është preventivi plot që Inside Story siguroi kur renditen me detaje të gjitha punimet për një rrugë 3 kilometër të gjatë me 4 korsi dhe 2 sense. Nëse shohim të dhënat zyrtare të kostove të kompanisë që ka ndërtuar këtë rrugë, ata shkojnë në 536 milion lek pa TVSH. Thëndryshe, rreth 5 milion euro për 3 kilometra rrugë me 4 korsi. Aty përfshihet ndërtimi i rrugës nga fillimi, punimet e dheut, trotuaret, gjelbrimi, ndriçimi, strukturat anësore dhe sinjalistika e çdo detaji i mundshëm. Pra kostoja nuk shkon më shumë se 2 milion euro për kilometër, që është më së normale dhe justifikuar. Kompania ndërtuese e rrugës është futur në tender me garë, duke dhënë një ofertë prej 5 milion eurosh që ishte thuajse sa 50% e fondit limit. Pra, kur ka garë në një tender, si në rastin konkret, tendenca është që vlerat ulen. Tani nëse ndalemi dhe e krahasojmë me lekaj fier, këtu qëndron edhe thelbi i abuzimit, mungesa e garës. Ministria e Infrastrukturës nuk duhet të lejonte finalizimin e tenderit, për sa kohë nuk ishte garë. Kjo të çon në dyshimin se gjithçka ka qenë e paracaktuar. Kompania Fusha, fituese e koncesionit, është e njohur për numrin e lartë të kontratave që ka me shtetin shqiptar. Ajo zotërohet nga Shkëlqim Fusha, i cili zotëron edhe disa kompani të tjera. Fusha numëron sipas të dhënave plot 61 kontrata publike me pushtetin lokal. Vlera që ka përfituar nga paratë e taksapaguesve shqiptar është mbi 5.8 miliard lek. Pra rreth 50 milion dollar, pa llogaritur këtu koncesionin e fundit, që do t'i kushtoj xhepave të shqiptarëve plot 1.3 miliard dollar. Kjo kompani numëron 10 kontrata edhe me ndërmarrjet publike, ARSH, sektorin e shëndetësisë e të tjerë. Vetëm me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, sipas Open Corporates, Fusha SHPK numëron 12 kontrata me vlerë plot 5.1 miliard lek, ose afro 50 milion dollar. Le të shohim pak se kush janë edhe kompanitë e tjera që janë bashkuar në ombrellën e Fushës në koncesionin abuziv Lekaj Fier. Agbes Construction është themeluar në vitin 2003 dhe deri më tani ka përfituar plot 47 kontrata publike si operatori vetëm në pushtetin vendor me vlerë afro 1.4 miliard lek. 38 prej të cilave i ka fituar në Fier, 7 në Patos, 1 në Lushnjë dhe 1 në Delvin. Ndërkaq kjo kompani ka përfituar disa kontrata në bashkëpunim. Arben Goga, Bashkim Ramaj, Zeni Tërpollari janë personat që drejtojnë dhe zotrojnë këtë kompani. Arben Goga është përfolur shpesh si njeriu që fiton pjesën ndërmuese të tenderave në Bashkinë e Fierit, që drejtohet nga Armando Subashi. Inside Story i kushtoi pak kohë më parë një investigim krimi të organizuar në Fier, ku deputeti Petro Koçi denonconte se si krimi kontrollonte tenderat në këtë qytet të rëndësishëm. Kompania tjetër e konsorciumit në koncesionin Lekaj Fier është Alba Via. Shkëlqim Rakipaj, Hasan Hafizi, rezultojnë administrator dhe drejtues. E hapur në vitin 98, kjo kompani ka pasur 3 kontrata totale me institucionet publike, si e vetme, dhe disa me bashkëpunim. Bie në sy kontrata me ARSH prej 948 milion lekësh, dhe ajo në bashkëpunim me kompanin Geci prej 1.6 miliard lekësh. Kujtojmë se Albavia është kompania që po ndërton rrugën Qukës-Qaftoç, një rrugë e cila nuk po përfundon prej vitesh, siç e përmendëm më lart. Kupa SHPK e themeluar në vitin 2004. Kjo kompani ka përfituar plot 61 kontrata publike, me pushtetin vendor në total, me vlerë 791 milion lek. Zotruesi i kësaj kompanie është Shkëlqim Kupa. Antes Group është hapur në vitin 96 dhe vepron kryesisht në zonën e Beratit. E vetme kjo kompani ka përfituar 12 kontrata publike me një shumë prej 1.1 miliard lek. Bardhius Bushaj, Enka Merko, Gjysho Merko, Kristian Merko, Entela Merko janë zotruesit e kompanisë. Ortakët Bardhius Bashaj dhe Gjysho Merko qëndrojnë pas ndërtimeve në parkun e liçenit në Tiranë. Kujtojmë se qeveria i shiti me një vendim të datës 9 prill 2020 afro 290 metër katror tokë shtetërore
kompanisë tjetër të bushajt, Lion Construction, për ndërtimin në hyrje të liçenit artificial. Klodioda SHPK e hapur në vitin 2005 me administrator dhe zotërues Ylli Karapicin. E vetme kjo kompani ka fituar 11 kontrata publike. Altea dhe Geo Studio 2000 është themeluar në vitin 94. Ky subjekt ka 3 kontrata me shtetin si operatori vetëm. Sfer SHPK është themeluar në vitin 98 dhe ka 2 kontrata publike. Kjo kompani zotërohet nga Ilir Allkja. E përbashkë këta e këtyre kompanive të futura në umbrellën e fusha SHPK është se kanë pak ose as pak eksperiencë në ndërtim të rrugëve, sidomos të autostradave. Disa prej tyre, madje nuk kanë as mjetet e duhura për të kryer punët që parashikon kjo kontratë koncesionare. Të gjitha këto shtojnë edhe më shumë mije dyshimi për favorizim të kompanive që me sa duket, vetëm rrugë nuk ndërtojnë dot. Aksi Thuman Kashar, pjesë e projektit 1 miliard, ju nënshtrua prokurimit pas një oferte të pakërkuar të bërë nga kompania Gener 2. Në korrik të vitit 2018, Ministria për Infrastrukturën dhe Energjinë njoftoi se kompania ishte shpallur fituese me një ofertë 225.8 milion lek. Në garë ishin edhe 3 kompani të tjera. Kam vendosur ndërprerjen e procedurës së partneritetit publik-privat për aksin Thuman Kashar. Megjithatë, qeveria u troq nga projekti në vitin 2019, pasi deklaroi se këto para të parashikuara për projektin do t'i dedikoheshin paktit për universitetin, pas protestave masive të studentëve. Aso kohe, ishte shpërthyer skandali tenderit 30 milion euro për një prej lotave të Unazës së Tiranës. Investigimet zbuluan se kompania fituese DE Albania kishte falsifikuar dokumentet për tenderin. Ajo rezultonte një zgjatimi Gener 2. Qeveria u detyrua të bëjë hapa pas për koncesionin, pasi Gener 2 ju drejtua gjykatës. Kjo e fundit i dha të drejtë duke detyruar Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë të rinegociojë kontratën. Le të shohim pak më në detaje vendimin e gjykatës administrative të apelit të Tiranës të datës 27 korrik 2021 për këtë koncesion. Gjyqtarja Rilinda Selimi ishte kryesuesja e trupit gjykues të përbërë ndër të tjerë edhe nga gjyqtarët Altina Nasufi dhe Blerona Asa. Në argumentet e kompanisë, thuhet se konkretisht, në momentin kur ka ndodhur anullimi nga ministria, ajo kishte nënkontraktuar shërbime, konsulent, siguri bankare, pagesa për stafin, kontrata ua përdorje, kontrata shitblerje të tjerë. Këto janë konsideruar dëme ndaj kompanisë. Sipas tyre pala e paditur, pra Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, në mënyrë arbitrare, ka marrë një vendim për ndërprerje procedure. Nga ana tjetër, Ministria ka pretenduar se nuk konstatohen shkeljet e ligjit nga ana e saj. Gjykata administrative e shkallës parë i dha të drejtë dhe me vendimin e datës 5 dhjetor 2019 vendosi rrëzimin e padisë së kompanisë. Gjykata ka vlerësuar se ky pretendim i palës paditëse është i pambështetur në përcaktimet e ligjit numër 125 fraksion 2013 për koncesionet dhe partneritetin publik-privat i ndryshuar. Por situata ndryshoi në apel, u rrëzua vendimi i shkallës parë duke i dhënë të drejtë kompanisë Gener 2. Tërheqja e palës së paditur me anë të këtij akti nga procesi i miratimit të draft kontratës ka ndërhyrë në mënyrë të pajustifikuar në të drejtën e pritshme të palës paditëse për finalizimin e kontratës. Si rrjedhoi gjykata vendosi shfuqizimin e urdhrit të ministrisë për anullimin e koncesionit. Ajo që bie në sy është se një nga anëtarët e trupit gjykues, gjyqtare Altina Nasufi, është shprehur kundër këtij vendimi të gjykatës administrative të apelit. Ajo që ngrihet forta dyshimi është tërheqja e Ministrisë së Infrastrukturës nga procesi ligjor. Institucioni drejtuar nga Belinda Balluku nuk bëri rekurs në gjykatën e lartë për të kundërshtuar një vendim që vetë kishte konsideruar të pambështetur në ligj. Pra mungesa e një rekursi japi rrugën në nënshkrimit të kontratës me Gener 2. Kozgjatja e koncesionit është 35 vjet, teksa punimet parashikohen të zgjasin 2 vjet. Sipas projektit, rruga do të jetë 21 kilometra e gjatë dhe kategorisë A. Gjurma e saj nis nga Thumana, 150 metra në brendësi të autostradës ekzistuese me 4 korsi, që lidh Milotin me Thumanën në drejtim të Fushkrujës. Shpejtësia e projektuar është 140 km/h. Nëse bëjmë një llogaritje të thjeshtë,
I bie që 1 kilometër i kësaj rruge do të kushtoj rreth 10.7 milion euro. Kujtojmë se kostot në Europën e zhvilluar për autostrada shkojnë mesatarisht deri në 4 milion euro për kilometër. Parashikohet që kompania koncesionare të arktoj shumën stratosferike, plot 1.3 miliard euro të ardhura deri në fund të kontratës. Vetëm 2 koncensione, ai Lekaj Fier dhe Thuman Kashar, do ju kushtoj xhepave të shqiptarëve mbi 2.6 miliard euro. Të ardhura do të mblidhen nga tarifa që do të paguajnë automjetet që do të përdorin rrugën. Sipas të dhënave që dalin nga kontrata koncesionare, pagesa për rrugën për automjetet nuk do të jetë më pak se 2.1 euro pa TVSH. Kompania Gener 2 është në pronësi të Bashkim Ulajt, Astrit Ulajt dhe Ahmet Ulajt. Shpeshherë është përfolur si një prej kompanive të favorizuara në kontrata të majme publike. Vetëm për 3 vitet e fundit, kjo kompani ka rkëtuar nga thesari plot 4.2 miliard lek nga kontrata publike, ose thënë ndryshe, rreth 40 milion dollar. Jo vetëm që kompanitë nuk janë të specializuar se këtu s'ka pas autostrada, ndërtojnë kontrata fiktive me të huaj, bëjnë to nën apaldot, nën sipërmarrjet, dhe të gjithë mas e kostua që duhet për mirëmbajtjen ose vënien eficiencë të projektit, këto janë prezente ke rrugë, po janë më shumë se sa duhet. Gener 2 njihet si një kompani e lidhur fort me Partinë Demokratike, por kjo nuk e ka penguar të sigurojë kontrata të majme edhe gjatë qeverisjes së socialistëve. Afrimiteti Gener 2 me të djathtën duket se shpjegon zërat e munguar të opozitës për kontratat e dyshimta me fituese Gener 2. Heshtja vjetër edhe për koncesionin Thuman Kashar. Në fakt, biznesmeni Bashkim Ulaj është përfolur shpesh si një prej donatorëve kryesor të Partisë Demokratike prej shumë vitesh. Prej 2 muajsh, banorët e fshatit Bërzull dhe Fushprez, pjesë e Bashkisë Vor, protestojnë pasi projekti i rrugës Thuman Kashar është ndryshuar papritur, duke u hyrë në ara dhe shtëpitë e tyre. Njëzet shtëpi në Bërzull dhe 12 në Fushprez janë të rrezikuara në këtë moment, teksa numri mund të rritet, thon banorët. Lista me firmat e banorëve që preken nga devijimi i projektit është afro 80. Ata thonë se janë të paqartë se çdo të ndodh me pronat dhe fatin e tyre. Nëse shohim dhe krahasojmë këto dy arta, ushtrihet gjurma e projektit. Ai në fakt ka ndryshuar në raport me projektin e vjetër që u anullua në vitin 2019. Projekti më parshëm vinte drejt sipas rrugës së aeroportit, ndërsa ndryshimi i tanishëm përfshin një devijim që futet në tokat e fshatrave Fushprez dhe Bërzull. Një përgjigje zyrtare nga Agjencia e Zhvillimit të Territorit të Ardhur Banorëve konfirmon ndër të tjera se nuk rezulton të ketë aplikim për leje nga kompania apo vendim të miratuar nga KKT-ja për objektin Autostrada Thuman Kashar. Me shkresa të protokolluar apo zyrtarisht nuk Një nga banorët që preket më së shumti nga ky devijim i projektit të rrugës Bërzull është Dritan Zeneli dhe familja e tij. Për këtë rrugën të Thuman Kashar janë bërë rreth 2-3 devijime, ku i fundit prek të gjitha pronat e mia, prek rreth 5.600 metra katror sipërfaqe tokë, plus kam magazinën, kam 2 banesat, plus 2 stallat baktive ku në vitet e fundit kam investuar në bujqësi, në blegtori. I gjithë investimi i jetës së Dritanit me paratë e migracionit është i rrezikuar të shuhet. Unë kam rreth 15 vjet që emigroj dhe i gjithë mundim prej 15 vitesh kam menduar që të rri afër prindërve dhe të gjitha të ardhurat e mia çka kisha mbledh, unë i kam investuar këtu në Shqipëri. Mali me letra që Dritani dhe fëmijët e tij kanë mbledhur për këtë çështje është i madh. Ankesat e tyre kanë sjellë për ta vetëm përgjigje pa përgjigje nga institucionet shtetërore dhe kompania Gener 2. Në mënyrë hajdute, totalisht. Me vendosësh në pronën time pas një drejt, pas një lajmërim. Banorëve ju është thënë se tokat e tyre do të kompensohen me një çmim qesharak prej 440 lek për metër katror, teksa ata thonë se vlera e tokës së tyre është shumë më e lartë. Në flas për pronën time me çmim tregu është rreth 85 euro për metër katror. Është gjaku im, është gjaku fëmijëve të mi. Nuk mund ta shkelë dot as ti, as punonjësit e firmës Gener 2, as qeveria. Kështu që më duhet të shkoj në protestë. Faleminderit.
Mungesa e transparencës, mosdigjimi i zërit apo mendimit të tyre, kanë bërë që këta banor të humbasin besimin tek shteti dhe roli që ka ai, bashkë me institucionet zinxhir, për zgjidhjen e problematikave të tyre. Origjina e koncesioneve Lekaj Fier dhe Thuman Kashar lidhet me një projekt që dikur ishte parashikuar si një i vetëm. Ky ishte tenderi i shpallur në korrik të vitit 2020 nga Ministria e Infrastrukturës dhe vlera e parashikuar e projektit ishte 1.18 miliard euro. Interes shfaqi një kompani greke e quajtur Terna. Pas disa muajsh, në fund të vitit 2020, Ministria Belinda Balluku njoftoi anullimin e tenderit, pa dhënë detaje rreth kompanisë greke. Nuk dihet cilat ishin motivet që e shtyn ministren drejt këtij veprimi, por ajo që duket sot është rritja e faturës për taksa paguesit shqiptar disa fish. Por çfarë ndodhi më pas? Projekti u copëzua në 5 seksione. Ai Lekaj Fier dhe Thuman Kashar janë 2 koncesione të ndryshme, që shkojnë mbi 2.6 miliard euro. Pra sa 2 fish i projektit fillestar që parashikonte ndërtimin e të gjithë aksit nga Miloti në Fier. Këtu nuk duhet të harrojmë se 3 seksione të tjera mbeten ende të paparashikuara. Konkretisht, Milot Thuman, Kashar Pez dhe Pez Lekaj. Kjo do thotë se vlera e Milot Fier nga 1.18 miliard që ishte parashikuar, mund të shkojë mbi 4 miliard me copëzimin dhe ndarjen e tortës së parave. Rruga Porti i Jateve, bypassi Orikum Dukat, me një vlerë 10 miliard lek me TVSH, u fitua si kontratë në vitin 2018 nga kompania Gjikuria. Skema është e njëjtë. Më herët subjekti i njohur për fitimin e kontratave me vlerë 10 milion euro kishte bërë një ofertë të pakërkuar. Rruga ka një gjatësi 16 kilometra dhe është kritikuar që në fillim për koston e lartë. Çdo kilometër llogaritet mbi 6 milion euro. Edhe këtu nuk duhet të harruar se punohet mbi një gjurmë dhe trase ekzistuese. Është një rrugë që bazohet mbi një shtrat ekzistues. Nuk do të ketë as shpronësime, as një problem të kësaj natyre e cila do të kërkojë kosto shtesë. Dhe kushton gati 90 milion euro. Pse kaq shumë? Kush është arsyeja? Një auditim zbuloi edhe në këtë koncesion kosto të panevojshme. Këtu është konkluduar se dhënia me koncesion është e gabuar dhe për shtetin do të ishte më e favorshme financiarisht, procedura e përkurimit të zakonshëm. Kostot u rritën kaq shumë, saqë natyrisht do të ishte më fizibël nëse ne do të kishim paguar parat vet, që në fillim, duke shmangur koncesionarin, se sa të paguajmë kështu siç po paguajmë, por shumë fishin e parave që do duhet të paguanim. Kur ndodhi një herë, mund ndodhi për pakujdesi, kur ndodhi 2 herë, ndodhi për paaftësi, po ndodhi 3 herë, ndodhi me dashje. Megjithse KLSH e kishte sinjalizuar qeverinë dhe kuvendin për mangësitë e koncesionit të Orikum Dukat dhe dëmit që do të sillte në buxhet, kjo nuk u mor parasysh dhe koncesioni u kalua për miratim. Sipas të dhënave, për vitin 2022 janë parashikuar të paguhen rreth 13.8 miliard lek për të gjitha koncesionet me mbështetje të buxhetit të shtetit. Rreth 4.1 miliard lek do të paguhen vetëm rrugët me koncesion PPP. Nga viti 2015 deri në vitin 2022 janë bërë pagesa në vlerën afro 20 miliard lek. Pagesat të planifikuara për 5 kontrata PPP në vitet që vijnë do të jenë në shifrën plot 80 miliard lek. Thëndryshe, mbi 750 milion dollar. Nëse do të shikojmë kostot për 1 kilometër rrugë apo autostradë të Shqipërisë në krahasim me vendet e Europës, ato janë si dita me natën. Sipas një studimi të Bashkimit Evropian, për 1 kilometër rrugë, konstatojmë se për vende si Austria, Gjermania dhe Spanja, kemi një kosto prej 600.000 euro për 1 kilometër autostradë. Për Francën, kjo shifër është 800.000 euro. Por parimisht, kostot e rrugëve që luaten në ditët e sotme janë rrugë konvencionale 3 milion euro për kilometër, ndërsa autostrada shkon deri në 4 milion euro për kilometër. Ndërkohë që në Shqipëri kemi kosto që shkojnë deri në 20 milion euro për kilometër. Përpos kostove të tilla, vendi ynë renditet vendi me aksesueshmërinë më të ulët rrugore në Evropë.
Shqipëria ka vetëm 180 metër rrugë për kilometër katror sipas Eurostat. Vendet e Bashkimit Evropian regjistrojnë rreth 900 metër rrugë për kilometër katror. Në rajon, Malizi renditet i pari me rreth 700 metër rrugë për kilometër katror. Maqedonia e Veriut renditet e dyta me 600 metër, Serbia me 550 metër. Kosova e dal nga lufta para 2 dekadash me 240 metër. Dhe në fund, Shqipëria me vetëm 180 metër për kilometër katror. Rruga e Arbrit është një nga akset që po i kushton më shumë taksa paguesve shqiptar. Kjo rrugë ua për qarkullim në 28 nëntor të vitit 2021, me një inaugurim për festën e Pavarësisë, pa tunelin e Murrizit. Por sot, një vit nga ajo kohë, këtij projekti duhet ende punë për të quajtur i përfunduar. Ministri Abelina Balluku deklaronte plot optimizëm 2 vite më parë se afati i përfundimit të rrugës do të ishte pranvera e vitit 2021. Por tashmë jemi në fund të vitit 2022 dhe ende ka shumë për të bërë. Besoj që ajo rrugë do përfundoj në pranverë të 2021-shit. Për rrugën e Arbrit, në total shteti do të paguajë gjatë 13 viteve të zgjatjes së kontratës, vlerën e plot prej 40.3 miliard lek. 1/4 e kësaj shume është lyer në këto 3 vite. Ajo që bën çudi është fakti se në relacionin e buxhetit për vitin 2022, për këtë koncesion është paraqitur një tjetër vlerë kontrate nga ana e qeverisë. Bëhet fjalë për vlerën 58.1 miliard lek, rreth 17.86 miliard më shumë se vlera e plot e kontratës e deklaruar më parë. Thëndryshe, plot 160 milion euro më shumë. Plot 20 milion euro shtesë do t'i shtohen kontratës së kësaj rruge pas defekteve të ndodhura në tunel, para të cilat përfitohen nga kompania koncesionare Gjoka. Fjala është për të njëjtën kompani që fitoi pjesën ndërmuese të rrugës së re Kardhiq-Delvin. Problemet gjeologjike thuhet të jenë bërë problem për vazhdimin e punës. Por nëse shohim kontratën, del në dritë një detaj për të cilin nuk është folur kurrë. Kompania private ka pranuar se është vënë në dieni për kushtet gjeologjike me nënshkrimin e kontratës referuar në enit 16. Sipas kësaj kontrate, ai garanton se, duke marrë në konsiderat dhe duke e përdorur kujdesin e zakonshëm profesional, si dhe metodat e zbatueshme në Shqipëri, është njohur dhe ka marrë dieni për natyrën e kushteve klimatike, hidrologjike, gjeologjike, ekologjike, mjedisore dhe të përgjithshme të territorit të projektit dhe rrethinat e tij, natyrën e tokës dhe nën tokës, duke përfshirë të gjitha kushtet nënsi përfaqësore, pavarësisht nëse ishin të parashikueshme apo jo, formën dhe natyrën e territorit të projektit, riskun e dëmtimit. Pra, koncesionari duhet kishte marrë parasysh dëmet e rrugës dhe si përfundim, fatura 20 milion euro nuk duhet ju ishte ngarkuar taksa paguesve. Dikush duhet të mbajë përgjegjësi, nëse vërteta e fryrjes së projektit me 20 milion euro është gjeologjia, pasi projektet prandaj kryen. Koncesionari ka dhe element korrupsionit brenda, të cilët fryjnë në mënyrë artificiale vlerën e investimit, sepse rrit në normën e interesit fitimit. Pra, kur bëjmë preventivat, ne kemi një koeficient aty që është shpenzime suplementare mbi atë të planifikuar. Megjithatë, kostot për rrugën e Arbrit duket se janë pa limit. Këta e tregojnë hapje e disa tenderave që ARSH ka bërë për sistemimin dhe rivitalizimin e skarpateve të rrugës që nuk ishin parashikuar në kontratën e koncesionit. Tenderi me objekt, sistemimi dhe rivitalizimi skarpateve në shkallën e Tujanit, i hapur në shtator të këtij viti, u fitua nga kompania Ante Group për plot 9.5 milion euro. Bëhet fjalë për një prej kompanive të përfshira në konsorciumin që fitoi koncesionin e dyshimt Lekaj Fier. Një tjetër tender do të hapej normalisht edhe për supervizimin e tenderit për sistemimin dhe rivitalizimin e skarpateve. Edhe 7.2 milion lek të tjera para publike do t'i glabroj kjo grope madhe thithse parash, rruga e Arbrit. Kompania Geo Consult dhe CO SHPK u sigurua që të marrë çdo cent të vendosur si fond limit nga shteti për këtë shërbim. Tender ky i fituar me 100% të vlerës së shpallur. Një tjetër tender është hapur për sistemimin dhe rivitalizimin e skarpateve tek Plani Bardh,
Tender ky i fituar me vlerën 9.8 milion euro nga kompania Selami SHPK, kompani Riviera 2008. Ky tender normalisht u shoqërua dhe me një tjetër tender për supervizim të këtyre punimeve për skarpatet. Pra në total, përveç tunelit, që rezultoi me probleme të cilat patën koston 20 milion euro, plot 20 milion euro të tjera para publike, u dhanë për skarpatet, të cilat kompania nuk i kishte përfshirë në kontratën fillestare, kur fitoi koncesionin e rrugës Arbrit. Pra historia e skarpateve, përsëritet dhe në këtë rrugë, si tek Kardhiq Delvin. Personi që ka bërë kontraktimin, kur ka bërë kontratën me shtetin, ka shnuar që unë do kontratoj për ndërtimin mirëmbajtjen e kësaj rruge, sipas projektit që ka bërë studio përkatëse. Për të gjithë rastet e pa evidentuar ose për të pa njohura, unë do të hartojnë projekte respektive. Varet se si e ka realizuar kontratën dhe ai nuk e ka përfshirë këtë. Këtë nuk e ka përfshirë dhe projekti. Me parat që na dha shteti nuk kishim mundësi të bënin studime gjeologjike për skrapatet. Gjendet të gjitha format dhe mënyrat për ta mbikaluar të problem. Gjithmonë natyrisht rëndohet buxheti i shtetit. Koncesioni përfshin një segment nga shkalla Tujanit deri në Bulqiz. Pasi pjesa tjetër e rrugës ka pasion ekzistuese, para se të bëj koncesioni. Kjo është një distancë që shkon diku të rreth 27-8 km, mos gaboj. Diku të rreth 58 miliard lek, që i bie diku të rreth 530 milion euro. Vetëm për këtë distancën e vogël. Çka do të thotë që pjesa nga shkalla Tujanit deri në Bulqiz, ne kemi kosto maramundse që shkon mbi 20 milion euro për kilometër. Rruga e Arbrit përbën një prej atyre akseve të mbetur rrugëve. Kontrata e nënshkruar në mars 2018 nga qeveria Rama. Në fakt ishte një projekt i nisur nga qeveria Berisha për ndërtimin e kësaj rruge, kaq shumë të premtuar në 3 dekada. Ndërtimi nisi në vitin 2008, por në vitin 2010 u ndërprem financimet. Por rrjedhoi, puna rinisi me kontratën e re koncesionare 8 vite më vonë. Por ende sot e kësaj dite nuk është mbyllur 100%. Interesant është fakti se para se të jepej me koncesion, qeveritë ndër vite kanë paguar rreth 53 milion euro fatura për ndërtimin e disa segmenteve në rrugën e Arbrit. Të dhënat që dalin nga lista e investimeve në drejtorinë e Thesarit flasin për 6 fatura, të cilat janë paguar gjatë periudhës 2015-2017, para se segmenti të jepej me koncesion kompanisë Gjoka. Kostot shtesë, të cilat filluan të alokoheshin pa mbaruar rruga. Në ideja është kjo që në një projekt financohet pjesa e projektit dhe më pas realizohen kostot shtesë. Këtu filluan të kalkuloheshin kostot shtesë pa mbaruar kostot e projektit. Çka e bën të gjithën një histori minimalisht gri, por optimalisht të zezë, për sa i përket financimeve që janë bërë rrugë. Është e qartë se vëmendja ndaj supervizorëve, të cilët kanë marrë përsipër një proces tepër të rëndësishëm, duhet të shtohet dhe të merret seriozisht. Abuzimet uniform në të gjithë projektet të çojnë në konkluzionin se ata janë pjesë e korrupsionit në gangrenën e rrugëve. Në Shqipëri nuk funksionon auditimi, sepse nuk i intereson auditimi sigurisë rrugore, që në projektim nuk i intereson ARSH-s, nuk i intereson qeverisë, sepse fundit ajo kur ja jep një personi i cili rri pranë qeverisë. Çfarë na pengon ne? Ne na pengon një herë kërkesa e llogarisë kryesisht ndaj këtyre supervizorëve të cilët firmosin ato punët që bëhen në terren. Tani le të shohim pak një dukuri që është vërejtur në ndërtimin e rrugëve në Shqipëri. Ka një diferencë në kosto jo të vogël të projekteve që financohen dhe supervizohen nga ndërkombëtarët dhe atyre që bëhen me fondet e buxhetit të shtetit. Ne kemi sot kostoja e bypassit të Fierit që shkonte diku tek rreth 3 milion euro për kilometër. Edhe Fier Leva, bypassi Fierit që quhet, ka të njëjtën kosto. Po si ka mundësi që një rrugë e tillë me ato parametra, me ato standarde të kushtoj kaq pak, ndërsa rrugë të tjera që nuk i kanë parametrat, nuk i kanë standardet, kushtojnë kaq shumë. Këtu duket qartë se diferencën e bën supervizori, pra ai që kontrollon ecurinë e punimeve. Autoriteti rrugor shqiptar është në vend të 7 në listën me 10 institucionet, ndaj të cilave janë bërë më shumë ankesa për proceset e tenderimeve. Në raportin e fundit të Komisionit të Prokurimit Publik, gjithsej për vitin 2021, ndaj këtij institucioni ka patur 12 ankesa.
Në Shqipëri ndërtohen rrugë me kosto marramense. Por paradoksalisht, siguria rrugore po shkon në të kundërt, çka zbulon standardet e ulta. Pothuajse nuk ka asnjë ditë që të mos raportohet për humbje jetësh në rrugët e vendit. Nuk përmbushin standardet e projektimit të rrugës në funksion të fluksit apo nivelit të shërbimit të cilën ato ofrojnë. Se janë problematike edhe për faktin se këtu mungon sinjalistika rrugore. Mirëmbajtja është një proces shumë i rëndësishëm për rrugët. Kjo sepse nëse nuk vihet dorë, ato degradohen. Megjithatë, në Shqipëri mirëmbajtja dhe vëmendja që i kushtohet është në nivele të pamjaftueshme, dhe pse derdhen $10 milion. Të ardhurat nga taksat e automjeteve, duke përfshirë edhe taksën e qarkullimit mbi karburantin, ishin €217 milion në vitin 2021, sipas të dhënave zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Kemi shumë barë fiskale për mirëmbajtje, por realisht ajo që shkon vërtet për mirëmbajtjen e rrugëve është më pak se sa që duhet për të mirëmbajtur rrugët. Disa prej tenderave të mirëmbajtjes janë vlerësuar me flamur të kuq nga Open Data. Tenderi prej 1.4 miliard lekë është i mbajtur në mars të këtij viti për mirëmbajtjen e akseve të rajonit jugor. Është fituar nga kompania Salilari, teksa në garë nuk ka pasur asnjë kompani tjetër. Pra, këtu jemi sërish para një tenderi të dyshuar si të paracaktuar. Ndër të tjera, diferenca e vlerës së këtij tenderi kaq të majtë me atë të fondit limit të përcaktuar është vetëm 93.000 lekë. Pra, oferta është mbi 99% e fondit limit. Shumica e tenderave që mbahen për mirëmbajtjen fitohen me vlerë shumë të parafort me atë të fondit limit. Për shembull, tenderi për mirëmbajtjen e segmenteve rrugore, Bogthe Thaniotit Vermosh, u fitua nga kompania ndërtuesi 2014 Jubica SHPK me vlerë 412.8 milion lekë. ARSH për këtë proces kishte planifikuar jo më shumë se 412.9 milion lekë. Diferenca është vetëm 96.000 lekë. Tenderi i mbajtur po në mars për mirëmbajtjen e segmenteve të zonës qendrore dhe veri lindore, me vlerë plot 1.4 miliard lekë, ka si diferencë nga fondi limit vetëm 98.000 lekë. Kompania fituese është Alco Impex General Construction dhe Alco Impex Construction. Sërish ky operator ishte i vetëm në garë. Duket se kompania në pronësi të nipit të ish deputetit socialist Sadria Bazi ishte një fituese paracaktuar. Mirëmbajtja e rrugëve bëhet me hopje këtu tek ne. Bërja me hopje atyre sjell një amulli në trafik, sjell edhe një ulje të sigurisë rrugore. Një nga rastet më tipike të mungesës së mirëmbajtjes së rrugëve dhe cilësisë së dobët të ndërtimit është ai aksi të Rrëshem-Burrel. Kjo rrugë, e ndërtuar në vitin 2013, sot është në një gjendje mjaft të dëmtuar. Gropat e shumta të shoqërojnë në pothuajse gjithë udhëtimin. Edhe pse ky është një aks kombëtar, nuk mirëmbahet nga askush. Asnjëri nuk vedor asnjëri. Kalojnë dhe makinat e kromit me tonazh të lartë, as nuk ka ndërmend njëri. Vjen sipër urave, është prish asfalti sipër urave. Kur asfalti prish sipër betonet, nuk ka makineri e rënë. E ka cilësia e dobët e punimeve. Fillimi i prishjes që nga viti i parë i ndërtimit flet shumë për cilësinë me të cilën është punuar për këtë aks rrugor. Autoriteti rrugor shqiptar, në një përgjigje zyrtare për Inside Story, thotë se kjo rrugë nuk është pjesë e inventarit të rrjetit rrugor kombëtar që administrohet nga ARSH. Vetëm 4.3 kilometra e tij rezulton të jetë në këtë inventar. ARSH pranon se ky aks është aktualisht pa një kontratë mirëmbajtje. Mesatarisht në botë një rrugë e dëmtuar mund të funksionojë pa probleme për rreth 25 vite, me përjashtim të rasteve të rrugëve që kanë shumë trafik dhe që duhen riparuar çdo 10 deri në 13 vjet. Megjithatë, ky nuk është rasti i këtij aksi dhe i shumë të tjerëve në Shqipëri. Nuk është zbatuar një projekt afatgjatë i vendit tonë në raport me infrastrukturën rrugore që të shërbej, por gjithmonë çka kemi parë zgjidhje të momentit dhe jo zgjidhje afatgjate. Ka filluar unaza e madhe e bypassi Fierit. I njëjti fenomen, në qoftë se shkon me një makinë në gjendje të mirë teknike, në korsinë e krahut të majt ecën makina
Shumë mirë. Sa kalojmë korsin e Kraudiat, rafin amortizatorët. Kjo tregon rënje e shtresës asfaltike. Sepse thash, kur i ndërtojmë me tamtame, bëhet inaugurime gigante. Problemi është sa do të na rrojnë këto investime. Këtë dokumentar e nisëm me daullet dhe grupet polifonike që bien kur në Shqipëri hapet një rrugë e re. Por ne treguam se në shumicën e rasteve është një rrugë e lëmë për gjysmë, pavarësisht se bien daullet elektorale. Të dhënat që ne zbuluam tregojnë qartësisht se Shqipëria e varfër është vendi që ndërton rrugët më të shtrenjta në Evropë. Ky është një fakt kokfort që duhet të shërbejë si një kampanë e madhe alarmi për autoritetet ligjzbatuese. Faktet tashme janë publike, se si fryen kostot e rrugëve fiktivisht dhe fituesit shpallen me gara të paracaktuara. Ato që preken janë xhepat e shqiptarëve.